Shikues të nderuar, selam aleikum, mirë se takohemi së bashku për të realizuar emisionin e sotëm duke kërkuar përgjigjen. Do të flasim sot me Hoxhën Alaudin Abazi rreth pyetjeve tuaja të dërguara në adresën tonë elektronike pyetje@csiviz.com. Hoxhë, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum selam, mirë se jeni. Kemi pyetjen e parë që thotë selam aleikum Hoxhë nderuar, a ndodh që njeriu të falet e të mos i pranohet namazin në qoftë se ka bërë gabime në namaz? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lavdrojmë Allahun e Madhërisht, i çojmë salavat e selam e pejgamberit e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë atyre besimtarëve muslimanë që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Është një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në cilën thuhet se ka mundësi njeriu ta falë në namaz dhe nga ai namaz mos ta ketë, do thot, shpërblimin mos ta fitojë, do thot, nga ai namaz vetëm se 1/10 e atij namazi, pastaj thot 1/9, 1/8, 1/7, 1/6, 1/5, 1/4, 1/3 dhe në fund thot ose mos ta ketë shpërblimin e gjys, do thot, të atij namazi. Dhe nga ky hadith kuptojmë se ka mundësi njeriu, do thot, ta falë një namaz dhe mos ta arrijë shpërblimin komplet nga ai namaz. Nuk e kam fjalën, do thot, nga aspekti i pranimit namazit si obligim, mirë po i fitimit të shpërblimeve nga ai namaz të cilin e fal. Sipas komentimit të këtij hadithi nga ana e dietarëve islam, theksojnë se qëllimi nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që njeriu ka mundësi nga ai namaz mos të përfitojë shpërblim vetëm se 1/10 dhe kështu me radhë, thonë se është për qëllim nëse njeriu e fal namazin, mirë po nuk është korrekt në kryerjen e atyre veprimeve që janë të kërkuara fillimisht, do thot, obligative, sikurse që janë farzet, vajxhibet, pastaj edhe ato veprime tjera sikurse sunetet dhe mustahabatet. Prandaj edhe neglizhimi i personit në këto veprime, qofshin ato thanje apo veprime, do thot, praktike, ndërlidhen edhe me atë se sa i pranohet besimtarit namazin. Dhe për këtë fakt edhe njëjtë tregohet me një rast se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një herë ishte duke u falur, edhe kur shikojnë, është fjala, do thotë, pa në njërin anë prej xhamatit një person duke u falur, mirë po nuk e plotësonte rukun kur shkonte, nuk u kërruste ashtu në formë të drejtë ashtu si kërkohet. Dhe Muhamedi, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, pasi e përfundoi namazin, u kthye dhe tha se filani, do thot, i cili u fal tani, nuk e ka me një fjalë, do thot, të plotësuar namazin për shkak se nuk e ka kryer, do thot, formën e drejtë të rukus ashtu si duhet. Me një fjalë nuk e ka bërë rukun, nuk është kërrusur në namaz ashtu si duhet, nuk e ka drejtuar shpinën. Pastaj edhe nga sahabët vërtetohet disa vërtetime apo disa dhëna që ata, sikurse Ebu Hurajra tregon se thot ka mundësi që njeriu, me një rast Ebu Hurajra ka thonë ka mundësi njeriu të falë 60 vite dhe mos i pranohet namazi i tij. Atëherë janë çuditur ata njerëz që e kanë dëgjuar, do thot, këtë thanje të tij dhe ka thonë si është e mundur kjo o Ebu Hurajra? Tha falet, mirë po nuk ja jap hakun rukus, sejdës gjatë namazit, prandaj edhe ai namaz, do thot, i refuzohet atij. Pastaj kemi thanje të tjera të shumta nga sahabët, edhe nga dietarët në përgjithësi. Për shembull, Imam Gazaliu tregon, thot me një rast në një nga thënjet e tij, që ka mundësi njeriu, thot, ta bëjë një sejdë gjatë namazit të tij dhe gjatë asaj sejdë të bëj mëkate atë shumë sa që nëse do t'i shpërndahej tërë botës, ato do t'i shpërndaheshin tërë botës ato mëkate që i ka bën nga ajo sejdë, do të ishin të mjaftueshme. Si ndodh kjo? Ka thonë për faktin se ai kur shkon në sejdë në vend se ti lutet Zotit Madhërisht dhe të jetë i përkushtuar në namazin e tij, i çon mendit, do thot, në për gjëra të tjera të kësaj dynjaje apo edhe gjëra jo të mira, prandaj në vend që ai të fitojë shpërblim, do thot, fiton edhe mëkat. Me një fjalë, neve duhet me e ditë në përgjithësi se namazi është adhurimi më thelbësor për besimtarin. Krahas që është më i domosdoshmi, në të njëjtin kohë është një nga adhurimet më të veçanta dhe një nga ato adhurime për të cilat Allahu xhalla wala e ka ngritur në piedestal, do thotë, të gjitha adhurimeve tjera.
Prandaj edhe besimtari në kryerjen e atij adhurimi duhet të më qenë i përkushtuar, për arsye se siç ka thënë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith që namazi i besimtarit është mi'rajul mu'min, do thotë për besimtarin namazi është do thotë ngritje shpirtërore për të komunikuar me Allahun e Madhreshëm, ashtu siç është ngritur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në qiell për ta takuar Allahun e plotfuqishëm gjatë natës së Mirajit. Me një fjalë është një formë e ngritjes shpirtërore për besimtarin dhe në këtë formë ai komunikon direkt me krijuesin e tij. Dhe çdo mospërfillje gjatë atij veprimi nuk ka dyshim se ndikon edhe në pranimin respektivisht edhe mospranimin e atij namazi ashtu si duhet. Prandaj edhe për këtë neve e shohim në të gjitha librat në të cilat shpjegohen çështjet e fikut, është fjala do thotë çështjet e jurisprudencës islame, fillimisht fillohen me rregullat dhe dispozitat që kanë të bëjnë me namazin, duke filluar prej pastërtisë e mëtej. Vetëm nga ky fakt kuptojmë se sa është e rëndësishme për besimtarin që t'i mësoj këto rregulla dhe t'i kuptoj fillimisht, do të thotë të jetë fillimi i gjitha njohurive në lidhje me Islamin, të jenë do thotë këto aspekti praktik i mënyrës faljes namazit dhe atyre kushteve, obligimeve apo sharteve që duhet me plotësu besimtari gjatë faljes së namazit. Kjo është do thotë në një anë, për këtë temë kemi mjaft çfarë të flasin edhe hoxhallar vazhdimisht flasin për rëndësinë, domosdoshmërinë, dhënien hakun namazit në përgjithësi. Mirë, po në anën tjetër unë vetëm dua ta cek edhe një aspekt që ndoshta është i nevojshëm për rrethanën tonë. Është e vërtetë se shumë prej muslimanëve si rezultat se janë në Islam do thotë të rinë, e kanë fjalën me namaz, janë fillestar dhe nga pamundësia që t'i mësojnë të gjitha rregullat ashtu si duhet për një herë dhe për këtë vërtet nevojitet një kohë dhe një praktikë e vazhdueshme, atëherë gabimet të cilat mund të shkaktohen në fillim dhe gjatë kohës fillestare kur ai është duke falë namazin janë të falshme për arsye se janë brenda mundësive të tij. Prandaj nuk është e drejtë një besimtar të dëshpërohet nga mosnjohja e formës së namazit dhe kushteve e kështu me radhë dhe të thotë unë nuk po falem se nuk di, po të futet brenda mundësive ashtu si din dhe vet praktika do thotë falja me xhamat, prezenca do thotë në faljen e namazit në xhami e kështu me radhë është pjesë e mësimit të atij besimtari, kështu që edhe nëse mbetet në një aspekt neglizhent për shkak do thotë të mosnjohjes, atëherë ai do thotë shpresojmë se është i falur mbi parimin se Allahu nuk e ngarkon një besimtar më shumë se çka mundësi do thotë ta përballoj sikurse që është mësimi e kështu me radhë. Prandaj edhe një herë do thotë i nxis të gjithë ata besimtarë të cilët kanë njohuri të sakta në faljen e namazeve, mos ta ndërpresin faljen, duke thënë se nuk di ose gjejnë pretekst të vazhdojnë në falje, po të mundohen do thotë që krahas me faljen të mundohen të mësojnë do thotë edhe kushtet se si duhet të plotësohet rukuja, në çfarë forme, pastaj në çfarë forme do thotë bëhet sejdja, çfarë duhet të këndohet, pastaj edhe mësimi apo kuptimi atyre lutjeve, mjaudit përkthimin është do thotë një shtytës prap i mirë për besimtarin për me avon hakun namazit edhe më shumë dhe të gjitha këto janë do thotë veprime që vërtetojnë se besimtari ka një përkushtim ndaj kryerjes së këtij adhurimi në formë të veçantë, kurse nëse ndon ndonjë neglizhencë nga harresa apo ndonjë veprim të cilën nuk e bën për shkak do thotë të mosnjohjes, atëherë këto janë gjëra që Allahu i Madhreshëm i fal dhe çdo njeri si themi ne ka mangësi kusure, asnjëri nuk është i përsosur, prandaj edhe mbi këtë bazën edhe këto veprime të cilat mund të lihen janë do thotë të falura për shkak se bëhen pa qëllim. Zoti i di më së miri. Kalojmë tek pyetja e radhës. Selam aleikum, më intereson ta sqaroni pak më gjithësisht çështjen e këndimit të Ihlas, Felek dhe Nas tek varrezat, pastaj Fatiha dhe fillimin e El Bekarës si dhe këndimin e Talkinit. Si është suneti pejgamberit alayhis salam, nga ka mbetur kjo që bëhet tek ne? Mirë, për të bërë zgjerim në këto trajtime nevojitet kohë, unë do të mundohem të përmbledh. Janë dy çështje këtu që
u përmendën nga ky pyetës. Çështja e parë ka të bëjë me leximin e Kuranit gjatë ceremonisë së varrimit, dhe çështja tjetër ka të bëjë me thirrjen e talkinit apo këndimin e talkinit të vdekurit pasi që të bëhet varrimi. Do të filloj me të parën dhe themi se në lidhje me leximin e Kuranit gjatë ceremonisë së varrimit ekziston një debat tek dietarët në përgjithësi. Mirë po, ndoshta është e drejtë ta themi para se të shpjegojmë atë se çfarë thuhet, se nganjëherë polemika dhe debati i cili ndodh në mes të muslimanëve, e themi edhe me përgjithësi edhe në mes të hoxhallarëve, mund të shkaktoj apo të del edhe jashtë kontekstit të vet atij debati. Fillohet do thotë në vend të debatit dhe shtrimit të ideve dhe çështjeve në lidhje me atë problematik, të kthehet ajo në një formë e akuzav apo kundër akuzav, pastaj kalohet në çështje personale e kështu me radhë, kështu që devijon do thotë debati në tërësi. Ndodh do thotë si shembull i këtyre debateve të devijuara, të cilat dalin nga konteksti, është edhe kur nganjëherë nga disa musliman, po them edhe nga disa hoxhallar, kur trajtohet kjo problematikë, fillon do thotë në vend të shpjegohet qartë kjo dispozit dhe të tregohet se si janë të dhënat në lidhje me këtë çështje fakte nga Kurani, nga hadithe e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj nga thënjet e dietarëve, kalohet nga ai aspekti ofensiv do thotë kundër mendimit ndryshe, me tendenca, akuza, pastaj edhe me gjëra personale, të cilat fare nuk kanë të bëjnë me atë çfarë dëshiron ai të sqaroj apo ta vëjë në pa. Pra si shembull i këtij debati të devijuar është edhe çështja e leximit të Kuranit gjatë ceremonisë së varrimit. Neve tham pak më herët ka debat në këtë tek dietarë dhe nuk është tash koha që neve ta trajtojmë këtë në formë të detajzuar, mirë po do ta marr vetëm një trajtim të cilën e bën Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi gjatë komentimit të një libri që quhet Aqidatu at-Tahawiyya, që faktikisht është një libër apo themi më një farë poeme të cilën e ka shkruar Imam Tahaviu, që është nxënësi i Imam Ebu Hanifes, dhe ai ka përmbledh aty në formë të poemes, do thotë besimin e muslimanit, akiden e besimtarit në përgjithësi, dhe ju ka futur problemeve apo çështjeve një nga një dhe i ka trajtuar apo i ka shpjeguar në formë të poemes. Këtë libër e ka sqaruar do thotë një dietar që ka ardhur më vonë, Ibn Abil Izz al-Hanafi, dhe e ka komentuar, do thotë këtë poem e ka komentuar. Kur flet Ibn Abil Izz al-Hanafi në lidhje me leximin e Kuranit, ai thotë se gjatë ceremonisë së varrimit, pra nuk jemi duke folur leximin e Kuranit për të vdekurit në përgjithësi, mirë po ai rituali që bëhet, do thotë bëhet varrimi, pastaj lexohet Kurani, është fjala do thotë për këtë ritual. Ibn Abil Izz al-Hanafi thotë në këtë çështje dietarët islam kanë tre mendime. Mendimi i parë është se është e urrëtur ky veprim, mendimi i dytë është se bën të këndohet, jo do thotë diçka e preferuar, pra bën të këndohet, dhe mendimi i tretë se bën të këndohet vetëm në rastin apo gjatë ceremonisë së varrimit e jo pastaj. Dhe këto mendime i përmend. Mendimin e parë ja atribon do thotë Tahaviu se nuk është e urrëtur të lexohet, thotë këtë mendim e përzgjedh Imam Ebu Hanife, pastaj Imam Maliku dhe një transmetim nga Imam Ahmedi. Pra mendimin se është e urrëtur leximi i Kuranit për të vdekur. Mendimin e dytë se lejohet apo është bën të këndohet, ja atribon nxënësit të Imam Ebu Hanifes Muhammed ibn Hasenit, dhe thotë ekziston një transmetim nga Imam Ahmedi. Kurse mendimin e fundit se bën të lexohet vetëm gjatë ceremonisë së varrimit, jo më vonë, e përmend do thotë si përzgjedhje të Imam Ahmedit dhe disa dietarëve të tjerë. Gjatë këtij elaborimi ai thotë se ata dietarë të cilët kanë thënë se është e urrëtur dhe nuk ka nevojë të lexohet, thotë mbështeten atë se nuk ka qenë praktike Muhamedi sallallahu alaihi wasallam leximi i Kuranit gjatë ceremonisë do thotë gjatë ceremonisë varrosjes së të vdekurve. Kurse mendimin e dytë se bën të lexohet
thotë e mbështesin ata dietarë të cilët kanë përzgjedhur këtë mendim, e mbështesin atë se disa nga sahabët dhe më drejt për drejt për cilët nga sahabiu Abdullah ibn Omeri ka porositur që pas vdekjes së tij kur dëshirojnë ta varrosin të lexojnë njerëzit që janë prezent fillimin e surës Al-Baqara dhe fundin e kësaj sure. Thotë edhe në këtë mbështetje ata kanë thënë se përderisa ka praktikuar do thotë ky sahabi, atëherë nën kupton se është një gjë apo një veprim i lejuar. Kurse ajo se që disa prej ulemave kanë thënë vetëm në momentin apo gjatë ritualit të varrimit lejohet lexohet e jo pastaj, për arsye se dihet që posaçërisht në kohrat e mëhershme ka qenë traditë madje tregohet në disa libra të ndryshme islame se në disa varreza ka pas Kurana përmbi varre dhe njerëzit i kanë bërë vetes traditë që çdo ditë ose në javë një herë me ardh dhe me lexuar te Kurani një pjesë të Kuranit. Këtë veprim do thotë e kanë mohu që njeriu ta bëj do thotë shprehi apo të lexoj vazhdimisht Kur'an në varreza, mirë po kanë leju vetëm gjatë aktit apo gjatë ceremonisë së varrimit, duke u mbështetur në disa praktika apo në atë praktikën që e përmendëm pak më herët. Ky është debati dhe në fund të këtyre thanjeve vrem se sikurse Imam Tahaviu, ky Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi anon tek qëndrimi i tretë se lejohet vetëm gjatë rastit të ceremonisë së varrimit e jo më vonë. Për duke u mbështetur në atë që e përmendëm pak më herët. Pra ky është debati i dietarëve dhe këtu sillen argumentet dhe këto janë qendrimet në përgjithësi rreth të cilës do thotë debatojnë dhe shpjegojnë ulemat. Prandaj edhe praktika e muslimanëve në anën e kënd botës do thotë shohim do thotë tek ne aplikohet leximi i Kuranit, kryesisht do thotë leximi i Fatihas, 3 sureve të cilat u përmenden, pastaj edhe fillimi i surës Al-Baqara. Në disa vende tjera shohim do thotë që ka lexim pak më të gjatë se kjo. Leximi vazhdon do thotë edhe gjatë bartjes së kufomës, gjatë momentit kur i vdekuri ende gjendet në shtëpinë e familjarëve e kështu me radhë. Në disa vende tjera tek musliman do thotë nuk aplikohet fare leximi i Kuranit, kryesisht duke u mbështetur në këto mendime dhe qëndrime të cilat u përmendën pak më herët. Nëse i bëjmë analizë do thotë këtyre thanjeve, atëherë duke mos anashkalu do thotë qëndrimet dhe qasjet e këtyre dietarëve dhe i kthehemi vet praktike se si është bërë do thotë ceremonia e varrimit në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se kemi me dhjetra raste sahabi të njohur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka varrosur në prezencën e tij dhe shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e kanë përshkruar do thotë çdo veprim të tij në formë të drejtë për drejtë dhe në formë të qartë. Pra nuk ka ndonjë themi zbehje apo mos kuptim të qartë se si ka qenë ceremonia në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po, ka vepruar pejgamberi alayhis salam kështu siç thuhet. Tash shpjegojmë këtë. Atëherë shohim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjatë ceremonisë së vdekjes, do thotë varrimit të vdekurve, nuk ka aplikuar leximin e Kuranit për të vdekur. Asnjëherë, në asnjë rast, edhe pse kemi me dhjetra raste që ka bërë do thotë varrim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të sahabëve të ndryshëm. Ajo çfarë vërtetohet nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është leximi apo falja namazit të xhenazës në atë formë ashtu siç bëhet falja tek ne, pastaj përcjellja e të vdekurit do thotë në varr, mbulimi i të vdekurit dhe bërja dua për të. E jo do thotë leximi i Kuranit, madje vërtetohet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur ka përfunduar varrimi dhe kanë filluar njerëzit të shpërndahen, i ka porosit të afërmit familjarët e atij të vdekurit të qëndrojnë pak më gjatë dhe të bëjnë dua do thotë për të vdekur, is'alu li akhikum ath-thabata fa innahu al-ana yus'al, i ka porosit, ka thënë kërkoni apo bëni dua për vllahën e juaj që është varrosur tani që Allahu ta forcoj se në këto momente ai është duke u marrur në pyetje. Dhe nga këto porosi kuptojmë se nuk ka qenë porosia Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të këndohet diçka nga Kurani, prandaj nëse dëshirojmë ne ta aplikojmë të drejtën edhe atë që do të ishte do thotë në përputhje me praktikën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sunetin për cilën neve na ka obliguar i dërguari i Allahut, fillimisht Allahu i lartë madhërisht ta pasojmë atë dhe vet hadithet e tij do thotë që na aludojnë në këtë, atëherë kuptojmë se më e drejtë është që të mos aplikohet leximi i Kuranit për të vdekur gjatë ceremonisë së varrimit, pavarësisht gjatë përcjelljes apo gjatë
pas mbulimit me dhe, e kështu me radh ashtu siç aplikohet tek ne, për faktin se kjo është do thot ajo e drejta se si ka qenë do thot ceremonia e varrimit të vdekurve në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po këndimi i tallkinit hoxh. Mirë, po edhe po duam të sqaroj kët për shkak të thot të atij debati që atë që e tham pak më herët, se qartësimi i kësaj tek disa njerëz, po them edhe hoxhallar edhe një herë fillon duke u pozicionu ndaj një qendrimi dhe duke u mundu do thot ta nënçmoj apo me një fjalë do thot ta vë do thot në një çështje shumë të dyshim do thot qendrimin e palës të kundërt, duke mos qenë motoja e asnjëres palë fatkesisht do thot afrimi edhe bashkimi do thot në atë që është e saktë e jo do thot që njëri tjetri do thot mundohen ta akuzojnë me gjëra të cilat janë të paqena dhe faktikisht nuk kanë të bëjnë me atë për çfarë flitet në atë çështje. Prandaj tek ne aplikohet do thot leximi i Kuranit për të vdekur në për kryesisht do thot nga hoxhallar, duke u aplikuar do thot qendrimin atyre dietarëve të cilët kanë përzgjedhur këtë qendrim. Prandaj edhe unë nuk mendoj se është e drejtë për dikë, edhe nga hoxhallarët, që ajo të trajtohet si një veprim shumë jo i drejtë apo në kuptimin e risisë apo bidatit, për arsye se përderisa disa dietar kanë përzgjedhur këtë qendrim, atëherë pavarësisht nëse unë apo dikush tjetër ka kuptuar në bazë të atyre dhënave se ai veprim nuk është në përputhje me atë që ka praktikuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kjo në formë të drejtë për drejtë nuk na jep neve do thot të drejtën që ta akuzojmë dikë tjetër që në bazë të atyre të dhënave të cilat i ka aplikon një mendim tjetër që ta akuzojmë do thot me ndonjë qendrim apo veprim tjetër. E njëjta vlen edhe ata dietar apo ata hoxhallar të cilët aplikojnë kët, nëse dikush nga hoxhallarët e sheh do thot më drejt që të mos aplikohet kjo për shkak do thot të pasimit të mënyrës se si e ka aplikuar ceremoninë e varrimit për të vdekur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk është e drejtë që edhe ata të akuzojnë do thot të njëjtit këta do thot me forma të ndryshme të akuzave, për arsye se kjo është do thot në fakt ajo çfarë ndërtohet do thot ky qendrim ndërtohet në bazë të atyre të dhënave që kanë ardhur në lidhje me formën dhe mënyrën e varrimit për të vdekur. Çështja tjetër, çështja e tallkinit, gjithashtu ka të bëj me këtë që u përmend pak më herët. Është një thënie e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në cilën thot i dërguari i Allahut, laqinu mautakum shahadata an la ilaha illa Allah. Përkujtojani që ata ta thonë do thot përkujtojani të vdekurve tuaj që ata ta thonë do thot dëshmin la ilaha illa Allah. Ky hadith ka komente të dietarë në çështjen se sa është do thot i qëndrueshëm. Po vetë fjala mautakum në këtë hadith do thot të vdekurve tuaj, sipas komentimit të qartë, nuk është për qëllim do thot të vdekurit të cilët vetë kanë vdekur dhe janë në varr, po janë për qëllim për ata njerëz të cilët janë në agoninë e vdekjes, do thot janë duke dhënë shpirt, si themi ne, është e drejtë ata njerëz të cilët janë prezent gjatë atyre momenteve që i vdekuri do thot të kujtohet ta thot dëshminë dhe të shkojë nga kjo botë duke thënë shahadetin la ilaha illallah. Ky është për qëllim hadithi, për arsye se fjala mautakum të vdekurve tuaj, edhe pse në kuptim bukfal është për qëllim i vdekuri i cili nuk ka shpirt, në këtë kuptim, në këtë kontekst nuk është për qëllim ky i vdekuri. Për arsye se në gjuhën arabe si shprehje mund të përdoret fjala do thot i vdekur dhe është për qëllim ai person i cili është në prag të vdekjes. Sikurse që mund të thuhet, po e marr një shembull shumë thjesht, nëse themi filani apo është musafir, është udhëtar, mirë po ai ende mundet me qenë në shtëpinë e tij, është për qëllim që filani do të niset për në rrugë. Kjo është për qëllim. Prandaj edhe kur themi i vdekur, është për qëllim do thot është personi i cili është në prag të vdekjes. Prandaj ky është do thot kuptimi i drejtë i këtij hadithi dhe praktikimi i drejtë është në momentin e vdekjes e jo pas vdekjes. Pastaj janë disa hadithe të cilat për shembull Imam Tabraniu transmeton se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një rast ka thënë se kur ti varrosni të vdekurit tuaj dhe i mbuloni me dhe, atëherë le të ngritet ndonjëri prej jush dhe le ta thret atë o filan i biri filanes. E kështu me radh, hadithi është vazhdon. Ky hadith do thotë
ata ulemat të cilët kanë thënë se talkini është i preferuar, janë mbështetur në këtë hadith dhe disa hadithe tjera, mirë po ajo çfarë është e drejtë, nëse i bëjmë do thotë çështje studioze këtyre haditheve nga këndvështrimi i muhaddithinëve, shkencëtarëve të hadithit, atëherë shohim se të gjitha të dhënat, të cilat përshkruajnë metodën apo mënyrën e talkinit ashtu siç aplikohet tek ne ose nëpër disa vende të muslimanëve, nuk ka bazë të drejtë, nuk ka bazë do thotë në hadithe të qarta, të sakta, me cilat lejohet argumentimi me të, që të themi se është një veprim legjitim që lejohet bëhet, apo një veprim i cili ka mbështetje në hadithe të qarta, e tëra edhe ata dietarë të cilët kanë thënë se është e preferuar, e kanë thënë duke u mbështetur në këto hadithe, që shumë prej atyre dietarëve që janë mbështetur në këto hadithe nuk kanë pas edhe mundësinë apo aftësinë apo diturin që të jenë do thot edhe njohës të mirë të haditheve, që të kuptojnë do thot se këto hadithe nuk janë të sakta për nga argumentimi i tyre. Prandaj janë mbështetur në bazë të asaj që kanë kuptuar ata dhe të dhënave të cilat i kanë pas, edhe kanë thënë se është e preferuar. Por e sakta, nëse i mbledhëm këto hadithe të gjitha, për arsye se tash librat janë në dispozicion dhe vlerësimet e dietarëve shumë lehtë mund të gjenden nëpër librat e tyre, atëherë shohim se të gjitha vërtetimet e këtyre haditheve nuk arrin shkallën e vërtetshmërisë dhe më e drejta është që hoxhallarët mos ta aplikojnë këtë do thot talkinin duke u mbështetur në atë që është më e drejtë dhe më e saktë. Mirë po, nëse dikush e vepron si rezultat se është mësu apo kështu me radhë, atëherë kjo është do thot përzgjedhja e atij hoxhe apo atij dietare dhe tek e fundit do thot janë qëndrime të cilat nuk kemi mundësi as gjenerata apo as dietarët e kohës bashkëkohore as do thot dietarë që kanë jetuar më herët që tu vihet do thot kapaku të gjitha çështjeve dhe mos lejohet do thot debati në çështjet e fesë. Debati do të ekzistojë, mendimet do të vazhdojnë ende, mirë po qëndrimet të cilat duhet me i ndërtu hoxhallarët në përgjithësi tek ne ose anë kënd botën nuk duhet me qenë vetëm qëndrime që ndërtohen mbi bazën e fanatizmit apo unë kështu kam dëgjuar dhe kështu duhet të jetë dhe çdo kush që thotë të kundërtën unë filani është kështu ashtu do thotë çësia të cilat nuk janë do thotë parim me të cilën do thotë na ka urdhëruar Allahu xhalla wala dhe na mëson feja jonë në përgjithësi. Zoti i mëshirë. Kalojm tek një pyetje tjetër, thotë selam aleikum, vajza e tezës konsideron veten muslimane por nuk praktikon asnjë farz. Tash është martuar për një të krishter, ajo me të ka fëmijë dhe vazhdon jetën me të. Familjarët e tjerë thonë se burri i saj është shumë njeri i mirë dhe ndonjëherë interesohet për fenë islame, por nuk ka kush t'i bën davet shumë. Prej momentit kur është martuar ajo, unë nuk e kam komunikuar asnjëherë e gjithashtu edhe prindrit e mi. Familja jonë veç është përça shumë për këtë çështje, jemi të hidhruar me vetin, nuk bisedojmë. Ajo dëshiron që të na vizitoj, por prindrit e mi nuk pranojnë ajo të vijë tek ne. Më së shumti më brengos se a kemi vepruar në mënyrë të drejtë, se e dim që lidhjet farefisnore nuk duhet ndërpritur, por në anën tjetër ajo veç se llogaritet murted. Ju lutem më këshilloni, Allahu ju shpërbleft. Pa u futur në qasjen e gjykimit të kësaj vajze apo rrethanës që ka ndodhur dhe qëndrimet të këtilla, neve themi se duke pas parasysh kohën bashkëkohore ku jetojmë dhe njohuritë të cilat i kanë muslimanët në përgjithësi rreth islamit dhe praktikave islame, atëherë unë mendoj që ju si familje karshi kësaj vajze nuk duhet të keni qëndrim do thotë rigoroz. Për arsye se kjo nuk krijon do thonë ndonjë pozitivitet që ju të ndikoni tek ajo, e kundërta mund të ndikojë do thotë negativisht më shumë. Për arsye se çështja e bojkotit, do thotë që në gjuhën arabe quhet al-hajr, ka do thotë parime dhe do thotë shumë do thotë analiza se kur duhet të aplikohet ky bojkot dhe kur nuk do duhet të aplikohej. Bojkoti dhe do thotë hidhrimi me një qof antar familjes apo me një musliman për shkak të ndonjë neglizhimi që ka në fe apo edhe për shkak të ndonjë veprimi jo të mirë dhe qoftë edhe ndonjë mëkati të madh apo edhe themi kushtimisht refuzimit të islamit, qasja e hexhrit ndaj këtij personi, bojkoti ndaj këtij personi i nështrohet shumë rrethanave të kohës dhe shoqërisë ku jeton apo ku
dëshirojmë ta realizojmë këtë bojkot. Duke pas parasysh kohën bashkëkohore neve sot dhe këto njohuri të cekta karshi islamit që i kanë muslimanët, një veprim që një vajzë martohet me një krishter apo një veprim që dikush do thotë ta bëj ndonjë ndalesë në islam, s'po them se është normale, por është një veprim që mund të pritet për shkak të thotë të këtyre njohurive. Prandaj nëse ju e realizoni do thotë bojkotin dhe refuzoni që ajo t'ju vizitojë dhe i ndërprerni të gjitha raportet, nuk flas nga aspekti i mbajtjes së marrëdhënieve farivisnore, mirë po nga aspekti i vet situatës, ajo ju mund të ndikoni më negativisht në këtë çështje për faktin se ajo tash merr një qendrim gjithashtu negativ ndaj juve dhe me këtë së bashku mund të merr qendrim negativ edhe ndaj islamit dhe muslimanëve në përgjithësi, dhe me këto paragjykime ai të largohet edhe më shumë nga feja se që është larguar tani. Pastaj duke jashtuar edhe kësaj se vetë si thoni ju ai burri i kësaj vajze ka interesim për fe, atëherë ju faktikisht do thonë ndoshta ja shuani këtë interesim me këto veprime të cilat i bëni. Prandaj unë mendoj që jo të pajtoheni se nuk ka ndodhur fare asgjë do thotë me këtë veprim, por të mos i ndërprerni edhe raportet në përgjithësi, nëse ajo dëshiron t'ju vizitoj, le t'ju vizitoj dhe ju mund ta tregoni shumë qartë çësjen dhe arsyeën se pse nuk jeni do thot për këtë formë të martesës, mirë po në njëjtë kohë të lëni një derë hapur që ajo nëse ka mundësi apo burri i saj posaçërisht dëshiron do thot ti afrohet islamit dhe ta kuptoj islamin, që t'jeni ju ajo familja juaj ajo ura lidhëse që ti japni atij burri do thot informacione dhe të dhëna të sakta në lidhje me islamin dhe musliman, për arsye se ato gjërat e pasakta janë shumë të përhapura nëpër media dhe çarqe të ndryshme, prandaj edhe sot do thotë të gjenden një referencë kredibile në lidhje me islamin për ata njerëz që dëshirojnë të njoftohen me të, është një gjë vërtet e vështirë, prandaj ju mund ta bëni këtë. Dhe unë mendoj, dhe kjo është nga perspektiva që e përmenda pak më herët, që ndoshta nuk është e drejtë të mbani qendrim rigoroz ndaj asaj vajze. Zoti i di më së miri. Kalojmë tek pyetja tjetër. Selam aleikum, kam një pyetje për hoxhën në lidhje me provimet në fakultet. Thotë është hera e 5 që nuk mund të kaloj provimin edhe pse po mësoj shumë mirë, por prap nuk mund të kaloj. A është kjo një dënim, sprov për gjunahet që i bën njeriu apo çfarë? Kjo ndoshta ka nevojë një tretman edhe pak më psiqik se sa nga aspekti i fesë, për arsye se çështja e paragjykimit dhe fitimi i opinionit se ai sado që të mësoj në një land të caktuar nuk do ta kaloj atë e kështu me radhë, janë do thotë rrethana të cilat ndoshta kanë nevojë të trajtohen më shumë nga aspekti psikologjik se sa nga aspekte tjera. Po sidoqoftë un po e shpjegoj këtë nga aspekti islam dhe neve themi që Allahu xhalla wala nuk ja humb mundin asnjë besimtar i cili e jep atë mund. Pavarësisht do thotë e sheh suksesin më një herë apo e sheh suksesin më vonë. Prandaj un ju kisha porositur që ju mos të dobësoheni moralisht për shkak të thotë se keni rënë po provim disa herë, është hera e 5 apo prandaj ju themi që mos të dorëzoheni, të vazhdoni të mësoni edhe të kuptoni qartë se ku janë defektet e atij psimi të cilët po e bëni do thotë në provime. A është shkak i mos përfshirjes së lëndës në tërësi, apo është rezultat i leximit të cilët e bëni në kohrat apo në rrethana që ju mendoni se jeni duke zën do thotë mirë dhe kuptuar mirë ato çështje, janë do thotë çështje që kanë nevojë të shpjegohen nga njerëz tjerë, me një fjalë ju të kërkoni ndihmën e dikujt që i din këto gjëra që të mësoni do thotë në bashkësi, jo do thotë vetmas, apo të mundoni të hulumtoni forma dhe mënyra të tjera, të cilat metoda tjera do thotë përsëritjes për provim, të cilat ndoshta do t'ju ndihmojnë më qartë që të jeni më afërt atyre çështjeve që kur të dilni do thotë në provim të jeni do thotë domethënë më i aftë apo më e aftë që ta japni provimin. Prandaj unë ju kisha porositur që mos ta humbni do thot moralin, të vazhdoni të mësoni dhe ta keni bindje në Allahun e Madhërisht se Allahu xhalla wala nuk ja humb mundin askujt i cili do thot e jep atë dhe është i sinqert në këtë, por gjithashtu të hulumtoni edhe në metodologjinë e mësimit për provim, ndoshta në këtë keni defekte, Zoti i di më së miri. Do të lexojmë tani një
pyetje tjetër që vjen nga një djalor 17 vjeçar, thotë jam musliman, fali namaz dhe lexoj Kur'an. Mirë po janë disa gjëra në Islam që më interesojnë me i ditë, disa gjëra që po shfaqin polemikat e të rinjët për fen. Nëse Zoti don krejt njerëzit në tokë, atëherë pse nuk u dha mundësinë me qenë krejt musliman? Mirë po, nëse për shembull një katolik ka bërë gjatë krejt jetës së tij vepra të mira, i është lutur një Zoti, edhe pse jo Zotit vërtet, por se prap qëllimet e mira njëti ka pasur dhe asgjë kundër Islamit. A i uren apo i don Zoti këta njerëz, apo namazi e parimet e tjera kryesore të Islamit janë të lidhura zinxhir me veprat e mira të kësaj bote dhe pa njëra tjetrën nuk bëjnë për fitimin e xhenetit. Kjo pikpyetje të cilën e ngrit do thotë ky pyetës ka të bëjë me çështjen e kuptimit të qartë të caktimit të Allahut, kadas dhe kaderit. Neve duhet ta dimë se Allahu xhalla ualla kur e ka kriju njeriu në këtë botë e bëri më privilegj do thonë nga të gjitha krijesat tjera me arsyen dhe me logjikën që i dha. Do thotë mendjen që me të cilën ai u aftësua që ta kuptojë të vërtetën apo atë që është e mirë nga atë që është e keqe. Në këtë kontekst Allahu xhalla ualla i dha atij dhe mundësinë që ai të bëjë zgjedhjen. Prandaj edhe Allahu xhalla ualla thot në Kur'anin famlar wa hadaynahu an-najdain, dhe neve i udhëzuam atij dy rrugë. Dhe është përcjell rruga e udhëzimit dhe rruga e të keqes, rruga e mirë dhe rruga e keqe. Dhe njeriu ka do thot vezgjedhjen në këto dy rrugë. Nëse dëshiron ta pasoj rrugën e mirë, atëherë e pason atë. Nëse dëshiron ta pasoj rrugën e keqe, atëherë e pason atë. Pra me një fjalë nuk është i detyruar do thot në përzgjedhjen e kësaj. Prandaj në këtë vetë zgjedhje të cilën e ka njeriu, në bazë të asaj të që ka zgjedh, ai edhe do të shpërblehet, respektivisht edhe do të dënohet. Për shkak do thotë se atë e ka bërë me vetë dëshirë, jo do thotë se ka qenë i detyruar në ato veprime. E njëjta vlen do thotë edhe për ndonjë pjesëtar i ndonjë besimi tjetër. Nëse ai pjesëtar i besimit tjetër vazhdimisht e lut do thotë një Zot që nuk është Zot i saktë, e lut gurin apo e lut do thotë drurin apo e lut kryqin, diçka tjetër dhe atij i drejtohet kur ka ndonjë vështirësi edhe i lut për mirësi e kështu me radhë, nesër kur del para Zotit madhërisht atëherë si do ta shpërblej atë me thënë se ti e ke lut Zotin për këto, edhe unë tash po shpërblej se e ke lut atë e s'm ke lutur mua. Prandaj çështja e kësaj është shumë e saktë. Ne dim se disa ka fe që besojnë në një Zot. Mirë po forma se si e perceptojnë ata Zotin është do thotë një fe, një formë totalisht e gabuar, sikurse që është domosdoshmë çështja e botkuptimit të trinisë apo trinitetit, që Zoti është i përbërë nga tri zotra të veçantë dhe ai njëherë i lut njërit, pastaj tjetrit, dhe kjo formë e lutjes pra nuk është do thotë lutje dhe mënyrë drejtim të drejtuarit do thotë nga Zoti ashtu siç ai ka kërku dhe ashtu që ai është i den do thotë që neve t'i lutemi. Është njëjtë sikurse nëse kemi për shembull një përgjegjës të një pune, dhe nëse neve kemi nevojë për të, në vend të shkojmë ti kërkojmë atij do thotë përgjegjësit, neve të lutemi diku tjetër krejt do thotë në një vend tjetër dhe të themi pse s'po na jap filani ose pse s'po na jap ky përgjegjësi për shkak se neve I kemi lut një njeri shumë thjesht. Pra faktikisht e ke adresën do thotë totalisht gabuar dhe atë çfarë po kërkon do thotë po kërkon në një vend tjetër dhe atëherë të kërkosh që të shpërblehesh pse nga një person I cili fare nuk ke pasur kontakt duke e gabuar adresën në total është do thotë një logjik jo e drejtë do thotë për edhe nga aspekti do thotë I këtij shembulli shumë klasik. Pastaj në çështjen e dashurisë dhe urrëties që e ka Allahu xhalla ualla ndaj njerëzve, ajo dashuri do thotë është e përgjithshme që Allahu xhalla ualla është I mëshirshëm ndaj të gjithë njerëzve, prandaj edhe Allahu xhalla ualla në Kur'an famlar thotë Ar-Rahmanur Rahim, I gjithëmëshirshëm dhe në këtë mëshirë përfshihen edhe jo besimtarët. Do thotë nuk janë vetëm veçantë besimtarët,
po edhe jo besimtarët. Allahu xhalla ualla shpreh mëshirën ndaj tyre, por kuptohet ata njerëz të cilët i drejtohen Zotit Madhërisht dhe kanë zgjedhur rrugën e drejtë, ndaj tyre ka një mëshirë më të veçantë se sa ndaj atyre njerëzve të cilët janë do thotë refuzues edhe janë do thotë rebelues ndaj tij. Edhe këtu mund ta marrim një shembull shumë thjesht, nëse një njeri ka disa fëmijë themi dhe e ka një që është i dëgjueshëm, i respektues e kështu me radhë, dhe një tjetër që vazhdimisht i krijon probleme dhe është refuzues. Atëherë si ka mundësi që ai do thotë ti shpërblej të dy të njëjtë apo të cilës ndaj të dyve njëjtë, nuk ka dyshim se ky i cili është i respektues dhe do thotë e respekton prindin e tij është më i afërt me prindin se sa ai i cili vazhdimisht i krijon probleme dhe është rebelues ndaj tij. E njëjta logjik është do thotë edhe në çështjen e dashurisë edhe urrejtjes në përgjithësi. Prandaj lutim Allahun e Madhërisht neve që të gjithë njerëzit do thotë ti drejtojnë në rrugën e drejtë, mirë po në atë drejtim Allahu xhalla wala e udhëzon apo me një fjalë e drejton ai njeriu i cili e kërkon, është i sinqert me zemrën e tij dhe vazhdimisht do thotë e jep mundin për atë mirë, atëherë është e saktë se edhe Allahu xhalla wala i ndihmon atij të drejtohet në atë që është hajër. Allahu e di më së miri. Po tani do të bëjmë pauzë, shikues të nderuar, po shkëputemi për pak çaste për të rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni. Qëndroni me ne. Shikues të nderuar, jemi në pjesën e dytë të emisionit duke kërkuar përgjigjen. Vazhdojmë bisedën me Hoxhën rreth pyetjeve tuaja. Hoxhë thotë: "Eselamu aleikum, kam një pyetje. Jam një femër 22 vjeçare dhe jetoj në Belgjik që 18 vite. Jam muslimane, elhamdulillah, u ardh koha që të martohem dhe atë njeri që e dua është belg. Po e ka ndru fen që 2 vite e është kthy në fen islame. Unë e njoh që 1 vit dhe e di që e ka ndruar fen me zemër dhe për Allah. Tash prindrit e mis po e kuptojnë këtë punë dhe thonë se s'bën me marr belgun. Unë nuk dua që t'ua prish shefin babës dhe nënës, xhenetin e kam në këmbët e tyre, por desha me ditë a është haram me marr burrin belg musliman. Unë kur se kisha marrë një njeri pa fe, një ateist ose shirk apo kafir. Po veç Zoti e din që ai e ka ndru fen dhe u bën musliman për Allahun dhe për veten. A bën kjo punë, thot, të më ndihmoni dhe të di sa a lejohet me martu me belg që është kthy në rrugë të Allahut." Fillimisht e përgëzojmë do thotë këtë shikuese që mundohet në të gjitha format posaçërisht në perëndim që të jetë respektues dhe e ka për bazë edhe mendimin, opinionin e familjarëve të prindërve, dhe kjo është një veprim që unë për vete më duket se është do thotë një gjë e mirë dhe e përgëzoj për këtë punë. Kurse çfarë do të ishte e drejtë të veproni, edhe ne themi se nuk është e ndaluar që besimtarët të martohet me ndonjë besimtar tjetër, do thotë në ndonjë komunitet të ndonjë nacionalitet tjetër, përderisa ai do thotë e ka të njëjtin përkatësi fetare, për arsye se këtu krahas do thotë asaj lloj-llojshmërisë gjuhës apo nacionalitete, domthonë afërsia në fe do thotë e t'i kalon do thotë edhe këto lloj-llojshmëri të cilat mund t'i kenë do thotë në mes vete ata. Prandaj asun nuk e shoh do thotë se është do thotë problematike kjo, mirë po edhe qasja e prindërve deri diku është e arsyeshme, për arsye se ndoshta prindrit i masin gjanat pak ma shumë, ma holl se sa një vajzë 22 vjeçare, e cila si duket është prekupu do thotë me deri diku do thotë edhe me dashuri do thotë me atë djalë. Prandaj edhe
prindrit, si thash pak më herët, i masin gjërat pak më shumë dhe i kanë apo i qesin para vetes ato dallime që mund të kenë, do thotë edhe nga aspekti i gjuhës, edhe nga aspekti i fëmijëve të cilat kanë, ndoshta prindrit kanë dëshirë që të kthehen në Kosovë pas një kohe dhe nëse nuk realizohet, do thotë martesa e kësaj vajze me një pjesëtar, do thotë me një shqiptar, atëherë mundësia që ajo të kthehet në vendlinje është, do thotë, zero. E gjitha këto i qesin para vetes. Prandaj pastaj do thotë gjykojnë se a është e drejtë të martohesh apo nuk është e drejtë. Prandaj un nuk kisha më thënë që ju ta leni anash këtë përfillje apo mos ta përfillni opinionin e prindërve, mirë po mundoni të analizoni gjërat pak më drejt, më së pari ju, ti shihni pak situatën edhe apo ta shihni pak, do thotë, rrethanën edhe jashtë kësaj se ai është fetar edhe un jam fetar edhe pe bëjmë, do thotë, martesën, nuk duhet të ketë ndonjë komplikim. Ti shikoni edhe aspekte tjera, aspekta e jetesës, edhe gjëra të cilat ndoshta ju flasin juve prindrit dhe matni këto, dhe nëse juve e shihni, do thotë, që këto gjëra nuk do t'ju shkaktojnë juve komplikime në të ardhmen, atëherë ta përzgjedhni atë, po gjithsesi duke u mundu, do thotë, vazhdimisht të jeni, do thotë, në konsulta dhe ta keni parasysh edhe opinionin apo mendimin të cilën e japin edhe prindrit tuaj. Zoti i di më së miri. Po kemi edhe disa pyetje hoxh që trajtojmë shkurtimisht. Thotë selam aleikum, kam një pyetje për hoxhën, apo të them më mirë një breng që po më përcjell këto ditë të fundit, jam në një lloj depresioni dhe gjithçka që po bëj kam ndjenjën që Allahu nuk është i kënaqur edhe çka do që bëj s'është duke më pranuar, veç kot po e bëj, kam nevojë për disa fjalë të hoxhës që ndoshta përmirësohet kjo gjendje inshallah. Po kjo është, do thotë, një situatë e depresionit që është shumë normale, ndoshta ky shikues apo shikuesi është ballavaçuar me ndonjë problem aktual apo domon në jetën e tij tash, edhe kjo mund të ketë shkaktuar atij, do thotë, që ai të mërzitet shumë dhe të bie në depresion. Pastaj edhe e lani, do thotë, ngjallja e saj për jetë është më e vështirë, duke ja shtu kësaj edhe dobësimin e imanit me të cilën është si vrehet, do thotë, është ballavaçuar me të. Prandaj unë e kisha këshilluar që mos ta humb, do thotë, shpresën tek Allahu xhalla wala kur, dhe ta di se kjo jetë krahas momenteve të kënaqësisë dhe lumturisë me të cilat ballafaqohet secili, janë disa momente të mërzisë dhe të pakënaqësisë dhe fatkesive me të cilat është normale të ballafaqohet me të çdo njeri, në rand të parë edhe besimtarët. Atëherë të mundohet ta tejkaloj, do thotë, këtë situatë duke pas parasysh këtë parim se është moment, do thotë, i situatë, do thotë, rrethanë e tij, dhe ta ketë parasysh se Allah xhalla wala ka thënë në Kur'anin famlar inna ma'al usri yusra, se pas vështirësisë vjen, do thotë, lehtësimi apo lehtësimet. Prandaj ta di që e ardhmja e tij e saj nuk është, do thotë, një ardhmja e tëra, do thotë, zi, por do të ketë edhe momente tjera të cilat do t'ja rikthejnë asaj, do thotë, gëzimin edhe lumturinë. Le të mbështetet Zoti i Madhërisht. Pastaj ndoshta është e drejtë që të largohet situatave dhe rrethanave të jetë e vetmuar, për arsye se kjo e bën atë që të jetë në mendime më shumë dhe më vazhdimisht, por të mundohet, do thotë, të gjejë një shoqëri që do ta nxisin atë në punë të mira dhe do ta këshillojnë atë vazhdimisht, dhe kjo formë, do thotë, e shoqërisë, do thotë, e bën atë që ti lej anash, do thotë, ato mendime dhe opinione të këqija të cilat i ka dhe të mendoj, do thotë, për gjëra tjera pozitive. Zoti i di më së miri. Pyetje tjetër, selam aleikum hoxhë nderuar, kisha një pyetje nëse ka mundësi të më përgjigjeni. Muhamedi alayhis salam ka lindur në vitin 571 dhe ka vdekur në vitin 632. Jetoi 63 vjet, por nëse i llogarisim këto vite del se ka jetuar 61, jo 63 vite. Mendimi im është se nëse i llogarisim vitet sipas kalendarit hënor del 63, e nëse i llogarisim me kalendarin e diellit del 61 vjet. Një koment shkurtër. Kjo është, do thotë, nuk kam çfarë të komentoj. E njëjta është pse thonë në disa ligjërata hoxhallar apo libra përmendet se ka jetuar 63 vjet, është fjala 63 vjet sipas llogaritjes hënore të viteve, kurse 61 del sipas llogaritjes diellore, do thotë, të viteve. Zoti i di më së miri. Thotë selam aleikum hoxhë nderuar, kam një pyetje, praktikoj dhikrin çdo ditë me këto fjalë subhanallahu alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah e shumë të tjera hoxhë që na i ka shkruar. Dëshiron të di se a i ka në rregull këto apo duhet të thotë diçka më tepër. Tash
Për shkak të kohës, mos më fut në elaborime, themi se është një libër Mboroja Muslimanit, një libër që është i përhapur edhe në internet mund ta gjeni, do thotë nëse vetëm e shkruani në Google Mboroja Muslimanit, del do thotë në PDF, dhe aty është do thotë një titull apo një kapitull ku shkruhet dhikri i mëngjesit dhe mbrëmjes, dhe aty ke të gjitha lutjet edhe në arabisht, edhe në shqip, edhe me shkronja do thotë latine edhe me shkronja arabe, dhe mund t'i gjeni ato lutje të cilat janë preferuar të lexohen gjatë ditës edhe gjatë natës. Pra gjithçka që i thot mund t'i gjej. Po aty mund t'i gjej dhe aty do thotë të gjitha ka më shumë se këto do thotë që përmenden, prandaj mund t'i kthehet atij libri pak për të kuptuar më gjerësisht ato gjëra. Zoti i mëshirë. Të falenderoj që ishe sot me ne. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët, mirë takofshim herave të tjera. Selam aleikum.